Vjosa Art Festival 3 ditor i zhvilluar në qytetin e Përmetit shënoi një ngjarje të re kulturore për këtë qytet, duke u kthyer në një festë arti dhe emocionesh. Në të 3 anetët e këtij festivali ndërkombëtar, skena përmetare u mbush me zëra dhe tinguj të veçantë nga të 4 anët e botës, duke kthyer qytetin në një epicentër artistike. Muzika shqiptare dhe ajo ndërkombëtare u bashkuan për të sjellë një përbojë të paharrueshme. Pianistë si Koço Tashko, Nipi Tefta Tashko Koços dhe Adelajt Zhuri, si dhe zëri jashtëzakonshëm i Suela Meros, këngëtares përmetare që jeton dhe ushtron aktivitetin e saj artistik në Kanada, sollën emocione të veçanta në skenë. Në fakt po më pëlqen, po më duket Përmeti si shumë herë më modern, shumë herë më i madh, me më shumë gjallëri se e kam lënë. Kisha mbi 10 vjet që s'kisha ardhur për vizitë. Më duket shumë herë më i bukur, nuk e di, ka rënë një nur. Ka rënë një nur i veçantë. Unë kam gjithmonë nostalgji për Përmetin. Jam gjithmonë në kontakt me Bledi dhe me shumë përmetarë të tjerë. Gjithmonë flasim me të shtëpisë. Kam nikur që e vogël dhe dua të jem më e pranishme në aktivitetet muzikore, artistike dhe ju jap fjalën që do jem këtu dhe në gusht të festivalit nënës. Është kënaqësi. Kam kënaqësinë e madhe që të marr pjesë në edicionin e parë të festivalit. Edhe shëroj me parë në fakt në Përmet, edhe jam shumë i kënaqur me qytetin e Përmetit. Shikoj shumë zhvillim, edhe pse është hera e parë kupton. Se unë kam disa vite që jam larguar nga Shqipëria, edhe është ushqimi shumë i mirë, është atmosfera shumë e veçantë, edhe njerëzit janë vërtet shumë të sjellshëm dhe shumë të këndshëm. Ndërkohë drejtori artistik e festivalit Alma Strazimiri u shpreh se Vjosa Art po gëzon një popularitet gjithnjë më të madh mes banorëve të Përmetit. Të kënaqësi për mua që jam përballë jush sonte për të prezantuar një nga anetët magjike të këtij festivali, ndërkombëtar Vjosa Art. Ajo është edicioni i tij i parë si vjet, por shpresojmë që këtë janë duar turkitjet për Koço Tashkon, është një pianist genial, një pianist genial që kemi mundur ta sjellim këtu dhe jo vetëm këtë, por dhe 2 pianistë të tjerë të njëjtit nivel, Ivo Gjika dhe Adelajt Zhuri. I kemi marrë këto me shumë kënaqësi nga vendet ku ato studiojnë dhe nga vendet ku ato ushtrojnë aktivitetin e tyre artistik dhe krahas këtyre sigurisht kishim sazet të Përmetit, kishim Irma Libohovën, Eranda Libohovën, do ta kemi nesër mbrëma, Klajdi Musabelliun, shumë të këngëtarë të tjerë të ardhur nga vende të ndryshme të botës. Qëllimi është për të qenë të njësuar me gjithë të publik artëdashës që sigurisht ky ka dëgjuar këngëtarë të mrekullueshëm, sepse këtu aktiviteti artistik me sa di është në preferencat e tyre dhe Bledi që është një organizator i shkëlqyer dhe një djalë zotni ja ka mundsuar apo aktivitetet të tjera që janë bërë është mundsuar të vinë, por kësaj radhe kemi servirur 3 pianistë që përfaqësojnë një pjesë akademike të gjës, jo muzikën e lehtë, jo muzikën moderne, por një pjesë ndryshe që ndoshta jo gjithkush e toleron këtë lloj muzike, por duhet të ngrihet publiku në skenë, ashtu siç u ngrit mbrëm në atë natë magjike, që gjithsecili nga fëmijët këtu aq të mirë u bë personazhi i asaj skene modeste. Është një gjë modeste, por me emra të mëdhenj. Shpresoj që kjo të jetë një vjushmëri e gjithçkaje që mund të pasojë më pas. Domethënë të jetë një embrion i një aktiviteti që të ketë një lloj edicione të tjera, si thotë Bledi, të ketë edicione të tjera më pas. Sepse ku ka më mirë se të mbledhësh kaq njerëz të mirë në këtë qytet të bukur për të dëgjuar muzikë të bukur dhe kualitative. Vjosa Art është festivali i parë i këtij lloji që organizohet në Përmet. Një nismë me gazetarit përmetar Bledi Mane në bashkëpunim me Bashkinë e Përmetit.